është njëti që ka marrë në koncesion në rrugën Orikum Llogara me vlerë rreth 50 milion euro me tre fishë të çmimit e krahasuar me vendet e rajonit apo ato të Europës. Është njëti që në këto 9 vite ka përfituar miliona euro nga tendra korruptive. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike e ka faktuar tashmë që kryeministri e ka shndëruar ligjin për investime strategjike në ligjin që favorizon klientët e tij, ku pasuritë publike po jepen pagar në kundërshtim me ligjin tek një grusht i vogël njerëzish. 36 projekte të investimeve strategjike me vlerë rreth 4.6 miliard euro i kanë marrë jo më shumë se 10 individ, ku secili prej tyre ka 2 deri në 4 projekte. Pra, Kuvendi në vitin 2015 miratoi një ligj që gjoja me sebepin do të sillte investitor të huaj dhe serioz në Shqipëri dhe do të krijonte lehtësira këtyre investitorëve. Por faktikisht këto janë përfituar vetëm nga 10 individ, të cilët janë klientë të kësaj qeverie.